Kryeministri i vendit Edi Rama ka vlerësuar figurën e Sabri Godos duke u shprehur se plakun Godo do ta kujtojnë me respekt padyshim ata që e njohën e do ta njohë më tutje ndonjë tjetër që do të ketë taksiratin të bëjnë ndonjë studim për skenën e rrëmetshme politike të kohës. Në një homazh të bërë në Facebook, Rama kujton se Godos i duke ironike që unë gjatoshi gjush shpati lëvizje studentore të isha majshtiza e ombrellës rozë të socialistëve. Mua më duke i satirike që ai gjerëproshi me ndjem preti Shqipëris letraro-politike të ishte fundbishti i ombrellës blu të demokratve. Plaku Godo erdi tek unë bashki për të zbutur një situatë konflikti politik e vetëmja pjesë ku u morën vesh ishte admirimi im për librin e tij Ali Pashte Pelena dhe admirimi ti për punën time në bashkinë e Tiranës, kujton Rama në postimin e tij. Sabri Godo do të kishte vetëm 91 vite sot e kur ishte ende shumë larg kësaj moshe, të tore thërrisnin Plaku Godo. Në fakt, nuk ishte Sabriu plak, por ishin shumë kalamaj mes oburat e politikës adoleshente të atyre viteve të tranzicionis shqiptar. E kam njohur pak Plakun Godo, por kishim një simpati reciproke në distancë, bashkë me rezervën për përkatësi në kampet të kundërta politike. Nuk jam unë njeriu i duhur për të vlerësuar kontributin e Sabri Godos në politikën shqiptare. Duas mund të jem dot objektiv. Prandaj, letë mos ma marë kush për keq kur them se Plakun Godo do ta kujtojnë me respekt pa dyshim ata që e njohën, e do ta njohë më tutje ndo një tjetër, por pik dyshimi nuk kam se autorin e Ali Pashte Pelenës do ta admirojnë brezat e lexuesve dhe lëvruesve të letrave Shqipe, përfundon Rama statusin e gjatë në rrjetin social Facebook. Edhe presidenti Ilir Meta po në Facebook shkruan për ditëlindjen e politikanit dhe shkrimtarit Sabri Godo, teksa thekson se mungon urtësia, toleranca dhe larkpamësia e ti. Gjithmonë qëndroi në anën e duhur të historisë dhe mbrojtës i interesave kombëtare, dha një kontribut madhor në mbrojtjet të demokracisë dhe republikës përmes rolit të tij si bashkëkryetari i Komisionit për Kushtetutën, që u votua me referendum në nëntor të vitit 1998, shkruan kreu i shtetit.